Protesta e përditshme në Tiranë ka vijuar edhe në ditët e radhës me qytetarë të mbledhur në shesh për të artikuluar kërkesën e tyre ndaj qeverisë. Të pranishmet kanë përsëritur thirrjet për dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama dhe ngritjen e një qeverie teknike tranzitore, duke argumentuar se vetëm një zgjidhje e tillë mund të çojë drejt normalizimit të situatës politike dhe hapjes së një procesi të ri institucional. Gjatë ubimit, protestuesit kanë theksuar gjithashtu nevojën për ndryshime në sistemin zgjedhor, ligjin për financimin e partive politike dhe disa nisma ligjore të lidhura me menaxhimin e territorit dhe investimet strategjike, të cilat sipas tyre duhet të rishikohen. Organizatorët e protestës kanë deklaruar se tubimet do të vijojnë në mënyrë të përditshme deri në përmbushjen e kërkesave të paraqitura publikisht, duke konsideruar këtë një formë presioni qytetar në funksion të ndryshimeve politike. Autoritetet policore kanë monitoruar tubimin, ndërsa protesta është zhvilluar pa incidente dhe në prani të kufizuar të forcave të rendit.